Lidhja social-demokrate e Maqedonisë ka kërkuar dorëheqjen e kryetarit të qytetit të Shkupit, Koce Trajanovski, duke bërë atë përgjigjes për përmbytjet e 6 gushtit, të cilët i morën jetën 23 personave. Lidhja social-demokrate e Maqedonisë thotë se numri një qyteti të Shkupit, duke e ditur se ka viktima në njerëz natën e përmbytjeve, se është i domosdoshëm evakuimi i shpejti popullatës dhe mbyllje qarkorës, nuk ndërmori asgjë në këtë drejtim. Përkundrazi, sipas partisë opozitare me urdrat e gabuar i vuri qytetarët në rrezik edhe më të madh. Kërkojmë dorëheqje të mënjeshme nga Koce Trajanovski për tragjedinë dhe pasojat katastrofale nga përmbytjet. Ekzistojnë dëshmi se komandanti i shtabit të qytetit për mbrojtje dhe shpëtim Koce Trajanovski është përgjegjës, edhe atë jo vetëm politikisht. Viktime 6 gushtit janë pasojë direkte mosmarrjes së masave për mbrojtje përpara përmbytjeve dhe mungesës së investimeve në infrastrukturë, reagimi i gabuar gjatë përmbytjeve, paaftësi totale për ballafaqimin me pasojat nga përmbytje. Koce Trajanovski e ka ditur që ekziston plan për mbrojtje dhe shpëtim që nga viti 2010, ku Shkupi është evidentuar si hapësirë rrezikuar nga fatkeqësitë natyrore, posaçërisht nga përmbytjet, deklaroi Damian Mancevski nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë.